Sindikata e kulturës ka reaguar lidhur me rritjen e pagave të të punësuarve në institucionet e kulturës. Në pres konferenzat a shprejën pak në citet tyre duke bërë të ditur se paga e muajt mars është rritur vetëm 2% e jo 12% ashtu si që ishte marveshja kolektive. Ata i bënë thirje ministres që vendimi të plocohet edhe për 10% rritje. Këtu është të kurthi retorikës. Nuk do të marim 12% për muajnë mars, në realitet është vetëm 2% rritje. Edhe pse si pas të gjitha ligjeve të shtetit juridik në takon 10% e kontratës e përgjithshme kolektive dhe rritja nga rritja e pagës minimale si pas kontratës kolektive për kulturën, thonë nga sindikata e kulturës. Nga në tjetër, Ministria e Kulturës Bisera Konstantinovska Stojqevska në një konferencë të veçantë për media, sëqaroj se nuk ka asë një ndryshim në marveshjën e përgjithshme kolektive, asë në marveshjën kolektive të kulturës. Ne u konsultua me Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale dhe Inspektoriatin Shtetror të Punës dhe kërkuam palet aktive të interesit. Deri më sot, asë një shërbim ligjor nuk ka raportuar se ka problem me logaritjen e pagave. Marveshja kolektive nuk ka ndryshuar, vetëm paga minimale të mos përhapen spekulime dhe teori konspirative, tha Bisera Konstantinovska Stojqevska, Ministre e Kulturës. Si pas Ministre e Kulturës, hera e parë që në këtë institucion ka pasur rritje prej 10% ishte shtatori viti 2023. Si pas saj, për 4 vitet e fundit, rritja e pagës për të punësuarit në këtë institucion shkon në 40%, së bashku me marsin e këti viti është gjithsejt 52%.